Pavarësisht lehtësirave fiskale të krijuara për biznesin, ende ka problematika që kërkojnë zgjidhje, ndër të cilat mbeten përdorimi i kasës fiskale dhe vetë deklarimi i punonjësve. Kështu u shpreh gjatë një takimi me operatorët turistik në Shëngjin, drejtoresha e përgjithshme e tatimeve, Delina Ibrahimaj. Unë dua të theksoj që sidomos në sektorin tuaj, sidomos në hoteleri, shumë e rëndësishme që të gjithë të nxiteni drejt deklarimit, pasi në çdo rast asnjë tatim pagues nuk do dalë me pagesë të VSH-së, qoftë të vegjël, të cilët janë të gjithë përjashtuar, qoftë të mdhenjtë, të cilët gjithsesi kanë një pagesë 6%, pra në çdo rast dalin pa pagesë të VSH-së. Drejtoresha Ibrahimaj ka deklaruar gjithashtu se vetëm në Leshkë si objekte të cilat gjatë muajit maj nuk kanë shtypur asnjë kupon tatimor dhe patjetër kjo ka ndodhur edhe në Bregdetin e Shëngjinit, ndaj ka kërkuar reagimin e bizneseve. Jan gjithsej 334 tatim pagues që ofrojnë shërbim në zona turistike, pra shërbime të barëve, restoranteve apo hoteleve në zona turistike. Nga këto, 100 tatim pagues kanë qenë subjekte të heqjes së pragut të VSH-s nga politika e 10 milion lekë. Pra, 100 prej këtyre tashmë nuk paguajnë më të VSH. Drejtoresha e tatimeve në Lezhë, Juliana Moriseni, tha se në fokus të këtij sezoni turistik mbetet monitorimi dhe sensibilizimi operatorëve turistik dhe jo penalizimi i tyre. Pjesa më e madhe e bizneseve gjej momentin të them që janë të rregullta, por pa diskutim që ka dhe nga ata që nuk e zbatojnë ligjin. Prandaj, grupet do jenë dhe në terren, por do monitoroni dhe nga zyra. Si për pjesën e pajisjeve fiskale, si për deklarimin e punonjësve që është dhe vazhdon të jetë një ndër problematikat e çdo sezoni turistik, do jeni nën monitorim. Ndërsa sipas kryebashkiakut të Lezhës Pieri Ndreu, tatim paguesit duhet të jenë korrekt dhe bashkëpunues në mënyrë që të ketë një mbarvajtje të sezonit turistik. Unë duhet të evidentoj faktin se biznesi i operatorëve turistik kryesisht të Lezhës është një biznes shumë bashkëpunues. Ky plan që po bëjnë tatimet do mbështetet edhe nga ne. Ne e mirëpresim duke dhënë edhe garancitë e komunikimit të ndërmjetëm mes jush edhe biznesit ku keni nevojë. Ne duhet të përgatitemi që të jemi gjithë bashkë. Pra kjo histori nuk bëhet nëse njëri rrin anëtej dhe njëri rrin te. Ajo që paru cilësua në këtë takim ishte fakti se me rritjen e numrit të turistëve që vizitojnë Shëngjinin, do të rritet edhe prezenca e monitorimeve, por edhe penalizimeve në rast të mos deklarimeve, apo kryerjes në mënyrë korrekte të detyrimeve ligjore.